2, 1 dhe kam një këngë. 2 lule të bardha moj, një dhurat për vajzë. Më erdhi nga fustani Gjesi. Absolutisht vazhdojmë ju të dyja. Mos po ju bezdis ju të dyjave. Bën sens, është sipas karakterit kur e mendon veshja dhe lifestyle. Ti je fix ashtu siç duhet ti jesh, një wild spirit. Kaq ndryshe nga ne. Sa mora vesh unë që njëra nga ne sot në mëngjes e kishte lar me lot krevatin. Çfarë ta zgjon? No. Megli. Si çave? Sepse të gjithë e din, të gjithë. Asi nuk e di, po ju e dini se sa shumë i dua unë kafshët, specifikisht qenushat, dhe unë si këtë periudhë vjet humba qenin tim të parë Lakin, të cilin e kisha që 12 vjeç, dhe mendoja që nuk do isha kur gati emocionalisht për një qenush tjetër. Derisa Zoti ma solli në një mënyrë apo tjetër të çuditshme, isha fiksuar po më me thoje qen. para sa ditësh i përshikoj ëndër. Po, me qen, dhe po qaja shumë në ëndër, dhe mami më tha që do gëzohesh kur qan. Dhe më doli domethënë një faqe që kishte qenusha për adoptim në Shkodër. Dhe u nisa në 10 të darkës me mamin dhe babin, dhe shkuam dhe Neo që a vendosëm emrin, ishte ulur aty jashtë dhe po na priste sikur po na priste ne që ta merrnin. Sa e bukur është. Edhe në fillim i thash vllajt që nuk jam gati emocionalisht që të marr një qen tjetër, dhe ai më tha kur u jesh gati, duhet thjesht të veprosh, ngjam pak me lidhje, se kështu ndiem edhe që nuk jam gati për një lidhje, ndoshta doja t'ja thoja në fakt. Ndoshta duhet të bëj bam edhe ta kuptoj, Thjesht lidhesh. por tani kam një qenush dhe nuk kam nevojë për asnjë mashkull. Nuk do thoja këtë, se me atë qenushën nuk do mund të bësh xhiro, më kështu darka dreka do. Restorant. Faleminderit Gjesi. Restorant. E vërtet. Të ngrana restorant. E vërtet, por të paktën jemi drejt rrugtimit të shërimit emocional. Thon kjo. A keni pëlqyer ndonjëherë qenin e shoqes? A keni pasur ndonjëherë ëndra seksuale me qenin e shoqes? Wow. A mund ta zvendësojmë qenin me të dashurin? Unë gjeta një qen në rrugë në Shkodër dhe e mora në shtëpi. Wow. Imagjino të marrësh me vërtet një qen rrugës. Do merri dot një qen në rrugë? Unë shumë kam folë për Shkodrën në këtë podcast, sa që ishte destinuar të gjeja dashuri në Shkodër, 4 këmbëshe. Shkodra 2 njerëz ka, ty dhe Luizelin. Mua duhet më kemë vënd një kështu ndalim hyrje aty, se e para Luizim ka bërë blog dhe nuk e dim sepse nuk na intereson, e dyta shkodranët që i kam sharë, kështu që Ka që e kompensojmë bashkë. Me qëra fjallat e qeni shoqes. Ne hapëm një temë shumë interesante në Instagram, sepse unë u zgjova një mëngjes dhe dijemi i parë që mora nga një vajzë ishte tronditës, me thënë të drejtën, shiko nuk do bëj kot. Më pëlqen që shprehen aq lirisht, edhe ke Instagramin para manualit si shkruajnë Blerta. Dhe mesazhi ishte ky: o goca, jam në panik. Jam në një situatë që sinqerisht se kisha menduar kur veten, dua t'ja them po mos më gjykoni, thjesht dua ta ndaj me dikë se po plas. Më duket se kam rënë brenda me ish të dashurin e shoqes së ngushtë. Domethënë ata kanë 1 vit e gjysmë që janë ndarë, çfarë dreshin të bëj? Si mund të biesh brenda me të dashurin e shoqes ose me ish të dashurin e shoqes? Shiko, ka dhe shumë histori që kanë treguar nga ky asku. Ka shumë histori që kanë treguar dhe ka dhe histori që kanë pasur fare të gjegjen që kanë treguar. Do shkoj pak më vonë aty. Dhe ky DM që ne na erdhi shkaktoi aq shumë debat në DM dhe në mesazhet që ne na kanë ardhur, saqë ishte çmenduri. Por realisht si mund të pëlqesh ishin e shoqes së ngushtë? Shoqes ngushtë është ke rënd, ta kupton, se tani Jo, ishin e shoqes së ngushtë. Ajo thot literalisht kam rënë brenda me ish të dashurin e shoqes së ngushtë. Nuk më bën sens se i bie tani që thare unë i kam thënë shoqes time të ngushtë, unë me atë bëj këtë, bënim këtë, ajo ka projektuar dhe ndoshta ka uruar ndarjen time, po që nuk e mendoj të shoqes ngushtë. Nuk mendoj që vjen kështu tani. Nuk mendoj që vjen kështu, mendoj që vjen pas kohës që ata janë ndarë dhe ndoshta ty të bie situata me ishin e asaj, nuk e di marrëdhënie pune ndoshta, po thjesht po imagjinoj se si mund të jenë rrethanat e gjës dhe nuk mendoj që ka qenë fiks që mund të jenë rrethanat që ty të çojnë të pëlqesh ishin e shoqes së ngushtë. Se për mua, nëse ti fillon dhe krijon pëlqim, ndjesi, di unë, për ishin e shoqes tënde të ngushtë, do të thotë që ti gjatë gjithë asaj kohe që ai ka qenë me shoqen tënde, që ti ke ditur të gjitha gjërat që po ndodhnin, ti e ke parë atë me një sy që
po sikur ta kisha unë këtë, ose ke patjetër Jo, një nuk mendoj ndjesie. që kanë domosdoshmërisht kjo gjëja, thjesht ndoshta edhe nëse kjo ndjesi ka qenë, ti e ke penguar veten aty se ka Po e ke thënë, patur, "Okej, dhe ky fakti është që e ke dashuri i patur do të shoqes." thotë shumë. Varet shumë sa shoqe e ke. Pra, shoqe të ngushtë për 1 vit apo ku di unë për 6 vite, më marr shembull kot, varet nga rrethanat se si je takuar ti më vonë me ishin e shoqes, se nëse shoqja do është ndar dhe ti me këtë çunin direkt sa u nda kjo fillove të flisë ti, aty qëndron gabim. Po nëse ti pas 6 muaj pas 1 viti e njeh çunin në rrethana të tjera, me këtë idenë që ndjesi është, unë nuk jam fare dakord në disa raste, sepse ndryshe nga kafshët që e nisëm bukur këtë, ne jemi njerëz dhe na ndryshon nga kafshët instinktet që kemi dhe logjika. Dhe ti arrin shumë mirë ta ndalosh veten tënde kur diçka e din që është e ndaluar. Dhe ky është girl code. Ky është girl code. Girl code është. Po është girl code. Është girl code. Por të gjithë njerëzit e dim që sa më ndaluar të jetë si molla, se bëhet si sa më molla. shumë të Por kjo nuk është etike se e ke shoqet ngushtë. Marrëdhënie ndaluara ka shumë të tjera që mund të merresh. Marrëdhënie ndaluara nuk kanë etike, por për mua nëse ti arrin të shkosh, nuk e di, ndoshta jam pak e rrep se unë jam me këto qëndrimet e mia që ju e dini, më kryqëzoni dhe ju të dyja ndonjëherë, Blerta je shumë kategorike etj etj. Po jo, asu nuk jam dakord për ishin e shoqes të ngushtë. Ka ca limite njerëzore që ti nuk mund t'i kalosh kurrë dhe ky për mua është një limit që ti nuk duhet ta kalosh. Ti ke qenë ulur me atë në një tavolinë, keni qenë bashkë, shoqja me ty ka ndarë detaje. Ka ndarë dhe detaje intime. Se ne me gocat e bëjmë këtë gjë. Si dreshin ti shkon dhe krijon ndjesi për e di çfarë është çuditshme që nëse kjo shoqja që është dashuruar me ishin e shoqes, të ketë qenë kjo shoqja që në tavolinë ka thënë asaj, "Lëre, ai të manipulon, është i ndyr." Edhe ta shohësh pastaj. Nuk e ke iden se sa goca kishte realisht të haskur, që thonin se shoqja e ngushtë i shtynte që të ndaheshin me të dashurin sepse nxirrte në pa antivlera që ai mund të kishte ose probleme që ai mund të kishte gjatë periudhës së ata ziheshin. Më thënë një ik në listë, një rast ishës i ri, a ta besoj shoqen time kur mendon që dashuri më është gabim apo mos e do atë për vete? Njësësi Blerta, edhe unë mendoj që kjo gjëja është kategorikisht ndaluar dhe shumë e keqe, se sa ajo që janë sa norma njerëzore që s'duhen kaluar, po mendoj që jo në rastin e gocave që shkojnë kastile për të ngacmuar të dashurin e shoqes, po mendoj në rrethana që pas disa kohësh, pas disa vitesh i lidh prap historia bashkë. Cila mund të jetë? Okej, ndoshta në një ambient pune, ndoshta në një po si justifikon kjo faktin që ai ti e di që ai ishi i shoqes tënde. Po ndoshta është e gabuar, po ca gjëra ndonjëherë ndodhin. Fakti që ai u nda me shoqen tënde, çfarë të bën që të mendosh që me ty do funksionojë? Po s'ka, nuk ka lidhje. Shoqja ime. Nuk është me mua, po me dikë tjetër mund të shkojë shumë mirë. Por ndoshta është shkruar në yje që ai ka pasur lidhjen me këtë që të njohë këtë tjetrën dhe bashkë mund të ecin, mund të martohen. Ai ja vjen të humbësh një shoqe për një feshkull. Po nuk sa bukur ishte kjo. Jo. Se imagjino ti ke 10 vite me këtë shoqen, kjo ndahet nga 2 vit lidhje, ti bie në dashuri me këtë çunin, të humbesh shoqen e jetës për të fituar partnerin e jetës, a ja vlen? Ose po ku e di ti që ai do të partneri i jetës? Po çfarë ndodh në kokën time në 24 orë? E vërtetë është kjo. Prandaj thash që në fillim fare se varet që shoqëria është, po ka goca që e riskojnë shoqërinë për partnerin e jetës. E rrezikojnë për momentin, mendoj që në fund të ditës ecën me të mendimin që son të krijoj familje me këtë dhe you never know që nuk e di kur. Çuna thon bros before hoes. Gocat janë kështu, i merr koka ajër edhe opa fluturojnë për vëmendje. Po si ishte veri pa manual kodet kjo. Jo, s'ka gjë se jemi bërë qëndron deri diku. Sa herë. Jo, po thoja që nuk e di sa e vërtetë është kjo për çunat, se i pyetëm dhe çunat e vilës. Dhe çunat e vilës thanë që varet çfarë shoku e kam. Domethënë varet sa shok e kam, se nëse për shembull kam lut kalçeto thaj, mund të dilja me ishin e saj. Po thanë për shembull edhe nëse të çuan kanë diçka. Edhe ne gocat e kemi këtë gjë që quajmë shoqë në ngushtë për shembull përveç si Blerta për shembull që ka shoqe mbi 10 vite, shumë ka goca për shembull që kanë 2-3 vite shoqe, e kanë ndërpër shoqërinë dhe nuk është se, okay, janë shoqe, po jo nuk e kam aq të ngushta. Ndoshta aty s'ka problem. Edhe çuan kështu thanë që në momentin që unë se kam aq shok të ngushtë sa më lidh për ditëshmëria me të, pra nëse ndodh kjo gjëja nuk më bëhet faqa e kuqe përveç asaj. E kuqe. Po thonë që nuk e quajnë. Në sensin që nëse nuk e takojnë për ditë, nuk e kanë problem. Shok për të marrë një shokut. Për shembull, se ka dallim shoqe ngushtë me një njerëz të pjesë të rrethit për shembull, ose as rrethit të ngushtë, jo, po një njerëz që ti e njeh
edhe mund të kesh ulme ato të dy si çift. Për shembull një situatë në kohë, por marr parasysh kjo, ne jetojmë në Tiranë, Tirana nuk është vend shumë i madh. Dhe nuk është vend shumë i madh. Po këto lokale janë, po këto njerëz qarkullojnë, nëse jeti një person që frekventon jetën e natës, po këto njerëz dalin nga aty, i njëjti rreth. Sa njëjti rreth, është vërtet. Tani mund të ndodhi që kjo goca që ti ke muhabet, mund të kesh dalë në 2-3 festa ose je takuar një disa herë, ndahet me këtë çunin, dhe ti me këtë çunin rastësisht të lidh jeta në një situatë, dhe kjo të është gjithë okej, muhabeti. Unë nuk do thoja që po ky ka qenë lidh me filanen që unë Ashtu i kam bie të ngelesh single gjithë jetën. që kam pas dalë një ca herë dhe kam muhabet. Kush do marrë përpara? Ndjesit janë të pakontrollueshme, por Të them pra dhe unë. Jo që në në rastin e herë- shoqës së unë ngushtë. mendoj që në rastin e shoqës së ngushtë nuk mendoj që ti mund të biesh brenda, mendoj që mund të jetë nga rrethanat, mendimet, kjo dashuria ndaluar, ndoshta ti projekton diçka, ndoshta ke parë shoqen tënde dhe mund të jesh në mërzitur single dhe mendon që do të ti këtë. Shumë situatë nuk mendoj që është dashuri për një njerëz që ti ja di të shijoj. Ndonjëherë prandaj vetmia them. të çon në ca mendime intruzive që ndoshta realisht nuk janë, kjo që tha Megli, pra i bie që ajo nëse është single dhe të shef ty në një lidhje të lumtur, mund të krijoj ca mendime që ndoshta ajo në situata normale nuk do i kishte. Se ka fare me Qëndron. individin, a kupton? E ka qëndron, thjesht me po. konceptin e gjës. Ka goca që thjesht nuk janë të lidhura, as nuk e kanë, nuk din as me Nuk e kë. nuk e di me këtë e jetë. duan aq shumë dashurinë sa duan të jenë të lidhura, nuk ka Ka goca rëndësi. që duam mbante një çun caktuar dhe nuk është se pyesin a është dashuri shoqe si motos apo i tjerë që me Kam radhë. një- kam një histori në unë për besoni këtë. që kemi histori të tilla. Kam një histori unë për këtë. Hmm. Po këtë lexojmë parën. Hajde marrim me radhë. Merr me radhë. Lexoje të parë dhe pastaj Ne në lexoje. këtë podcasti marrim gjithmonë me radhë. Kam disa muaj e lidhur me ishin e shoqes time. Ata janë ndarë para 3 vitesh dhe tani ajo po bashkëton me të dashurin e saj. Ata kanë qenë bashkë për rreth 1 vit dhe ndarja ishte e vështirë për të dy, por e mbyllën me respekt. Ne kemi qenë të gjithë në një rreth shoqëror dhe unë e njeh këtë djalin para se ata të lidheshin. E di që nuk është shumë normale, por ne duhemi dhe unë për të qenë korrekte, ja thash shoqes time dhe tani ajo nuk më flet dhe reagoi super keq. Me gjithë respektin, edhe unë meritoj të duhem dhe të kem një lidhje dhe nëse shoh që ka 3 vite që ka mbyllur si gjë, pse duhet më pengoj mua të vazhdoj lidhjen me ishin e saj. Nuk është e rëndë kjo. Po e para punës tjerë, Edhe me gjithë unë meritoj respektin të dhe unë duhem. meritoj të duhem më shumë egoiste. Shumë egoiste. Si fjali po ndoshta kjo është ndjerë aq keq nga fakti se si shoqja e saj është sjell dhe ka reaguar. Kjo i ka treguar. Çka ka treguar është që një unë fjali dua me ishin shumë lef. tënd. Kjo thjesht i ka treguar që do ishin. Kjo Pak është një fjali, meshkuj ka. kjo është një fjali me shumë lef që tregon sikur mezi e ka pritur që kjo gjëja të ndodhi për mendimin tim. Unë Dhe mendoj të që ajo ka thuash pritur që me shoqja gjithë të reagojë respektin dhe ndryshe. unë meritoj të duhem dhe të kem një lidhje, i bie që kur shoqja kësaj ka qenë në lidhje, kjo pas ka qenë single dhe ka vuajtur faktin që Po. është single dhe gjithkohës ka menduar që dhe kjo meriton të duhet, ta gjej dashurinë diku tjetër. Po pse Se më tani këto gjyndi kanë aty ku e qenë ngjyun, këto kanë qenë të gjitha çapën. në një të kanë qenë një rreth shoqëror. Kjo ka njohur para asaj. Gjërat kanë rritur kështu. Ndalo pak Xhesi tek fakti që ndarja ishte e vështirë, thot, Po. për të dy, por e mbyllën me respekt. Që do të thotë kjo vajza gjatë ndarjes së këtyre të dyve ka qenë pjesë e procesit të ndarjes dhe rikuperimit. Si dreshin ti, më fal, se po jam e Më sinqert, kanë po qenë si një rreth, po dreshin. Blerta kanë qenë një rreth shoqëror, kanë Po, qenë një kanë rreth. qenë një rreth Kanë dalë shoqëror. bashkë Po, shumë, ka ndodhur. eksakt, kjo e bën akoma dhe më keq për mua, nuk e lehtëson rrethanat kjo gjëja. Për mua, përdesa kjo do të thënë, unë jam shumë kundra ishit të shoqes, merresh me ato ishin e shoqes, po në këtë rast, ajo ka 2 vite e gjysmë që jeton me të dashurin E ri. e ri. Po bashkë jeton. Ka kaluar një lidhje tjetër, e ka kaluar ato të vjetër, ka 3 vite që është ndarë. Ndoshta nuk duhet as problem sa për ta bërë ajo kaq ka madhore shumë të si drejtë që ka reaguar keq, se është ajo që tha Blerta, ti fillon dhe mendon sa herë që kemi qenë të tre, kemi shkuar me pushime, kemi bë këto, kjo mund ta ketë pas këtë gjë Është në si ajo mendje. historia, sepse po qëndron ke njeriu vërtet. ka të drejtë. Ti mund të kesh qenë në pushime në plazh, edhe i ke tregu shoqës lloj-lloj detajesh dhe ajo ndarka ka qenë duke fantazu për dashurin ta. Prandaj nuk jam që dakord janë- unë që bisedat Tani, me shoqet mua- kalojnë në nivele Ajo ka reaguar Shumë keq. intime. Edhe unë, domethënë unë personalisht, nëse do merrja vesh që dikush nga gocat që unë jo, do më vite të më thotë që është lidhur me ishin tim, duke qenë se nuk kam as edhe një lloj ndjesie për të si individ, do të thotë që mua nuk më plas mund të vazhdoj. Por unë nuk mund ta mbaj shoqe, sepse unë me shoqen time konsideroj që të flas çdo gjë. Dhe nuk mund të vijë ajo të më tregoj mua detaje
për ishin tim se si po kalon kur e kam kalu dhe unë. Këtu jam dakord. Do të Nuk ka thënë, sens. unë mendoj që nëse një gocë vendos të merret me ishin e shoqës së saj, me shoqen I Ti ke ka mbyllur punë, punën. ja Ja, ke ke duar duar dhe mbyll unë punët, që të po. plerat e mia ti gjetet dashurinë, po haja. Sa e keqe kjo. Sa e keqe kjo. E ke myt Lale. Neon do ta kishe marrë më para. Do ta kishe marrë më para Neon. Lexoj këtu dytën se është pak më E komplikuar. komplikuar. Janë të gjitha të komplikuara. Mos ndoshta po tregojmë pak të ashpra. Po për vetëm po më balancën sot. Unë tani formuloj pyetjen, mos ndoshta po tregojmë pak e ashpra. Unë Jo. unë nuk e di, jam domethënë dua të kundërshtoj, pastaj dëgjoj Xhesi thot po varet, ti nuk e di si është situata dhe më duket sikur a na keni ndru mikrofonin, Nuk e keni ndru role. a ka ndonë ndonjë gjë. Kam filluar të ndiej diçka për të dashurin e shoqes time. Për ta nisur nga fillimi, ky çuni më ka ngacmuar mua I pari. Gjojeni me vëmendje. Por unë atë periudhë sapo isha ndarë dhe nuk isha gati për asgjë, prandaj e mbajta në distancë dhe pa e menduar gjatë e futa në friend zone. Pas disa kohësh, ai u njoh me shoqen time të ngushtë dhe shumë shpejt u lidhën të dy bashk. Në fillim nuk më bëri fare përshtypje, madje u mundova të isha mbështetse dhe të sillesha normalisht, sepse unë nuk kisha ndjenja fare për të. Ose të paktën kështu mendoja. Me kalimin e kohës, pa e kuptuar, fillova të ndryshoj. Sa I rishia bashk, mënyra si silleshin, afërsia që kishin, më prekte më shumë se ç'duhet. Fillova të mendoj shpesh për të dhe e krahasoja veten time me shoqen dhe aty kuptova që unë po filloja të krijoja ndjenja. Pjesa më e vështirë është kur I shoh duke u puthur apo përqafuar, sepse më duket sikur ajo që mund të kishte qenë e imja, tani është e dikujt tjetër. Edhe kur shoqja ime më tregon detaje nga lidhja e tyre, sidomos gjëra intime, më krijon një ndjesi të tmerrshme xhelozi dhe bezdije që nuk po arrit ta kontrolloj dot. Nga njëra anë, shoqen time e dua shumë dhe ndihem në faj që po mendoj kështu. Nga ana tjetër, nuk mund ta mohoj që ndjej sikur situata është e padrejtë, sepse ai fillimisht ishte I imi. Jo, këtu sem dakord. Këtu kjo. Ja, prandaj këtu unë të jam. thash kur po argumentonim, Prandaj thash nga rrethanat se kjo është tamam t'ia fusë shoqës ngushtë. Kjo është domethënë, Kjo është unë e xheloze kisha e mundësinë, ndyrë. po nuk e doja, po tani po shoh sa mirë po të trajton ty ai, Po. kështu që unë duhet çka ke ti, po ndërkohë kur e kisha unë se doja, nuk ka sens kjo. më ka, Jo. është me argumentin, ajo është shkruar me argumentin që ai më ka ngacmuar mua të parën, Ka të nga kasuar, ti se more më shkafa, Dhe më shpejta. unë e futa në friend zone, ndërkohë ai u lidh me shoqen time. Po si dreshin mund të jetë ky një argument që ty të justifikon faktin që ti ke krijuar ndjesi. Unë nuk e di, unë mendoj që shkon përtej kësaj, në fakt. Unë mendoj që ajo goca është një xheloze e ndyrë, sepse kjo Na ka shkruar letrën e pa manuale, lutem se Është këtë do të xheloze qetësoj. e ndyrë. Do të Xheloze e qetësoj, pak. ndyrë. Mbaroj porcioni magjik. Nëse unë mendoj që ne na pëlqen dhe për këtë që jemi se prandaj na I shkruajnë letrat, se nëse do vinin te pa manuali me letra që do donin thjesht sheqer, nuk do I vinin Po, fare. sa gjëra që nga gabim e gabim. Tani kjo me vërtet po tregohet xheloze. E pati mundësi me këtë djalin. Nuk donte atëherë kur ju dha mundësia, tani ky djali është me këtë shoqën e vet. Unë kam vetëm një Pse- këshill. Është më dëmshme kjo gjëja që Pa. shetit e thua, "O, ta kisha unë atë." Jo, se ke, vazhdo gjë një tjetër. Do të këshilloja që të marrësh pak kohë, se unë nuk mendoj që ke ndjenja me vërtet për këtë djalin më motër. Eksaktisht po them. Mendoj që thjesht Ke je nevojë për një e djalë. ke projektuar nga që ke qenë ndar, ke pas një pauzë, tani shek këta të dy, ndihesh vetëm, nuk është e vërtet, nuk është reale. Unë nuk e di, ndoshta dhe mund të jetë, po nga këmbvështrimi im, mendoj që ose ke nevojë, nëse e ke shumë shoqe të ngushtë, do shumë ta diskutosh me të, që po ndihesh kështu dhe të marrësh pak time out nga shoqëria, ose thjesht mos dil më kur ata të dy janë bashkë dhe fillo distancohu pak që të më këmbësh trut. Në opinionin tim të distancohet nga të dy. Po. Totalisht. Dhe nga shoqja. Nuk mund A ta mendoni humbi që- shoqen tani. A mendoni që- Le që të humbur e Është ka, hipokrite. me Thua që po unë dua shumë humbur shoqe, pa e ishte ka me imi që ka përpara. arrit deri në këtë Është hipokrite si xhelozia. gjë. Ajo shprehet që nga njëra anë e dua shumë shoqen time, Po pra, është hipokrite si fjali unë kjo. dyshoj shumë që me mënyrën se si ti ke përshkruar ndjesitë e tua dhe historikun tënd në këtë marrëdhënie treshe, po e quaj, Histori. është E di pse E e di si keqa. më duket sikur unë e dua shumë burrin tim, por po e trastoj. po e trastoj. Po, e dua shumë burrin dua tim, po e shumë shoqen trastoj. time, po çfarë të bëj vllai, nuk rri dot pa dash dhe ja ranin e Një saj. shoqes. Ndjesia që ti ke sikur po të bëhet ty diçka e padrejtë, është diçka që ti duhet ulesh dhe ta punosh me veten tënde, Kjo është e të keqe. marrësh një hap mbrapa nga të dy, të distancohesh dhe aty të fillosh të kuptosh dhe të kthjellohesh nëse është realisht kjo ndjesia jote apo
Nëse është vërtet ndjesia, pastaj je ti problemi. Ndjes për sinqeritetin, por realisht je ti problemi. I Megli ka letrën e Ose fundit. nëse ai të ka bërë ty të kesh gjakosë ja futë. Jo, kjo Nëse ai të ka vlen. bërë ty të kesh ndjenja. Ja, së vlen kjo. 3 vite me të dashurin tim që dikur ka qenë ishi shoqes time. Ata kanë qenë bashkë vetëm 6 muaj, por siç e thotë dhe shoqja ime nuk kanë pasur asgjë serioze. Në fillim për të bërë detyrën time si shoqe, e pyeta dhe I thash nëse mund të dilja me këtë djalin dhe më tha normal që po. Mua s'më intereson fare për atë, bëj ç'të duash, dil bëj qefe të tjerë. Ne dolëm dhe mendova që do ishte pak çuditshëm, por jo. Ishte takimi më I bukur që kam pasur ndonjëherë. Pim verë, kemi qeshur aq shumë historitë tona, një date çoi në datin tjetër dhe gjëja u bë serioze. Në momentin që shoqja e mori vesh këtë gjë u mërzit. Nisi duke mbajtur turin dhe më tha që nuk ishte dakord që unë të lidhesha me ishin e saj. Ndërkohë që vetëm ma kishte dhënë okay në fillim. Më futi blok në të gjitha rrjetet sociale dhe nisi duke folur gjëra të këqija tek shoqëria jonë e përbashkët. Për mua dhe atë djalin dhe shumë goca më bën dalje nga grupi shoqëror, sepse u ndola se ajo goca që I kishte marrë ishte dashurin shoqes. Kjo është pak e komplikuar. Se unë do jepja okejin, siç e thash, mund të ftohem, po kjo s'do të thotë që do flas keq për ty. Tash kjo vetë ka thënë oken, se kuptoj pse kur I ka thënë dil. Pa, e di pse ndodh kjo, se dhe një shoqja ime në universitet I thash unë, ajo thjesht fliste me një çun, kishin dalë 2 herë. Një e kishin bërë gjëra makinë, një e kishin pi verë. Dhe tha nuk më pëlqen, tha ky nuk është po na ecë muhabeti. Pas një ca kohësh, unë rastis me këtë çunin diku dhe ky më fton mua për të dalë. Dhe unë I them kësaj, moja, ke problem ti nëse unë dalë, mbaj mend që ke folur një periudhë, qa problemi, tha, asnjë problemi, nuk më intereson fare. Dola unë dhe tani kur vite grupi gocave I them, u kënaqet e mund ishte më nice live, kishte sens humori, dhe kjo u mërzit shumë. Dhe nuk më foli më mua, dhe unë I thash, po ti unë të pyeta, sepse unë nuk kisha fare muhabet me atë çunin. Jo tha po nuk më pëlqen mua, tha që ti dole sepse nuk ka sens, kjo nuk është shoqëri. Unë I thash, unë nuk e takoj dhe unë nuk fola më mas me atë çunin as me atë gocën. Thjesht gjeste, pra nëse ti e merr përsipër, po këtë më duket sikur kanë të ndjenjë xhelozisë që ty të eci dhe mua s'meci. Kjo pra, ky është Ky problemi, është sepse problemi. në fillim fare, si goca historisë, si ish shoqja jote aso kohë, ka menduar që ky çuni është çun që thjesht nuk ka pasur asnjë gjë për Si seriozisht. potencial. Edhe ka menduar si potencial, ka menduar që edhe me këtë tjetër në të dalë se prapë sa për ndryshuar si gjë. Ndërkohë që kur e ka parë që me ty dhe me të gocën historisë ka shkuar shumë mirë muhabeti, ka thënë pse me mua jo, aty ka marrë qendrim. Dhe në momentin që ty të funksionon dhe ai jo kupton dhe shikon që shkoj se ky çuni nuk pas ka qenë ai problemi, ndoshta Pa. kishin ti. Ose thjesht ka ecur muhabeti mes të dyve, Po, varet. o, E bravo, shikon Berta, wow, e shikon Berta që në Gjesi. këtë rast nuk ka faj kjo goca. Jo, e Gjesi vërtet, ta jo, e ndoshta vërtet. si ka ecë, më më Gjesi thonë nuk është e lejueshme mos të pëlqej dikush mbrapsht. Gjesi tha, Ua, ka ndoshta bërë hapa si ka ecë para. muhabeti atyre të dyve. I am a very proud mom. Ka ecë ka bërë hapa para. Standing ovation. Mësia më ka bërë mirë. Nuk ndodh shpesh, do të rgasim sot. Ja, këtu jap të drejtë kësaj, unë për E, shembull. tani mirë, tani këtu jep të drejtë kësaj ti. Po edhe te e pari tash. E ide, po. Mirë, tani se unë e hodha në story sot në mëngjes. Dhe Berta thot, i jep drejtë kësaj. Okej, shif këtë me që jep të drejtë kësaj. Se ti në fillim të bisedës e ceke që ka goca që jo vetëm ish të dashurin, po merren edhe me të dashurin e shoqes, për të cilën jemi kategorikisht kundër të treja dhe nuk e di nëse do merreshim ndonjëherë Mos seriozisht me tonë këtë më temë. shumë keq. Sepse do flisnim shumë keq, më keq se s'kam folur unë sot. Por kjo thot, mua më ka ndodhur të pëlqej të dashurin e shoqes së ngushtë, ti thua ishin. Madje ja ka marrë shoqes, e kam unë tani. Por unë kur dua dikë, nuk ka njeri me ma marrë. S'kisha qa me bë. Qa mendimi keni ju? S'ke mendim fare. Unë I kërkova që të na shkruani në DM, sepse do doja që shumë që ta kishim në telefon. Për të Ka një kuptuar problem me pak këto. qa mendon, ndërkohë që e shkruan, se fakti që e shkruan me kaq lehtësi, do të thotë që edhe mendon, e vepron, do të thënë kaq Jo, shoj, sa më prishi punë, sa më goditi më në tru. Unë e marr Te gjithmonë kishte atë që gjëja, dua. tha, atë, aja tha. Unë e marr gjithmonë që dua. Kjo është shumë Kjo Atë- është shumë fiks fjali. llojet e gocave, Kjo është shumë fjali. llojet e është gocave goce që të marrin vetme. burrin. Kjo është gocë e vetme, nga këto që nuk janë mësuar të ndajnë gjëra me motor dhe vllajën dhe nuk e dinë se çfarë, se ky është një individ. Ti nuk ja merr një individ dikujt me I futesh me kokë derisa të jetë I joti.
Nuk ka sens. Ti merr, do të thënë, unë e marr të atë që dua. Mendoj O, edhe goca marr që s'kan shpinje. pasur në fëmijërinë e tyre Ky është mjaftueshëm. për mua këtu nuk kemi për të bërë analizë ku diun, po, po për mua psikologjike. ky është problem karakteri dhe Karakteri problemi në është. mënyrën se si ti je rritur. Është fiksa Blerta Dhe të për marrin mua, burrin. po, për mua problemi kryesor me ty që ke shkruar këtë letër dhe që ke këtë histori është që me gjithë respektin, ti nuk e ndërgjegje. Se nëse do Është kishe, vërtet kjo. do i mendoj gjërat në ndryshe, ose të paktën do i kishe shprehur siç e kanë shprehur A gocat e mund- tjera me një farë Ka një gjë, po keqardje. pra, jo se ka A një mund ta gjë. Ne jemi të përshëndesim me sigurt. këngën Ti nuk e më ndjenja, Nuk e më ndjenja fare veten edhe zemrën, e sheton më katare. Letrat e përparshme ishin letra që ndodhin gjëra të tilla. Pra ne pranojmë që nuk është gjë okay, nuk është etike, por ndodhin dhe të paktën minimumi kanë thënë më vjen keq, e di që nuk është normale, e di që nuk ndodh shpesh, e di që ndoshta jam unë e keqja, por kjo e pranon me një krenari aq të madhe se ka bërë diçka aq të mirë sa thotë po të dua unë e marr, e kam ndar nga shoqja tani I është want imi. it, I got it. I want it, Unë I got it. jam në vërkos vetëm me këtë çunin një herë. Po dhe kjo, po çfarë pret nga çuna? Çfarë pret nga çuna në fund ditës? Edhe i them asaj gocës që i ka marrë shoqja të dashurin, i them motor, nëse ta mori dikush nuk ishte joti. Preach, sis. Yes. Tani Kemi anën e kundërt. ana e kundërt. Në telefon do lidhet me një vajzë e cila është shoqja të cilës ja kanë marrë të dashurin. Dhe ka një këndvështrim interesant, sepse ajo tha në DM që unë nuk do e kisha problem vetëm nëse do ma kishte thënë. Megjithatë ta marrim telefon. Ta Të dëgjojmë. dashurin apo ish të dashurin? Ishte dashurin. Okej. Jo të dashurin, pse thash të dashurin? Po thash Jo, jo. se nuk do Në kisha pikë pas të dash- problem. Ishte Thash dashurin. hajde. Jo, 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 i Okej. referohem temës Ishit, ishte okay. dashurit. Kështu që regjia të lutem na lidhni pak me si do e quajmë, se më thash që duhet patjetër t'ja ndryshojmë emrin dhe zërin Era. këtë radhë. Era? Era. Je, ishte Edha episodin e kaluar. E të pyesim regjia Regjia si do ta quajmë? Olsa! Okej, është një Olsa sot. Regjia joni ka tak fak, as nuk mendohet. Mendoj që në shtëpinë e dark bën një listë me emra femra dhe thot, ku ti bi, ku ti bi. Hello! Hello, Përshëndetje, si e? mirë si jeni ju. Sa cute. E me se nga zëri nuk gjanë si një Olsa. Gjunata që e Olsa. A? Po pra, tani të lutem. As nuk duket si një Olsa. Lëmë Si era. qa duke. Jennifer. Jennifer? Mirë, Jennifer e lëm, pra. okay. Jennifer. Okej, Jennifer. Ashtu. Na thuaj pak Atëherë. tani historinë tënde. Shika, unë kam pat një shoqe për rreth 6 vite. Po flasim shoqet ngushta, do me thënë, flisim 24 orë me telefon hapur çdo detaj. Dhe një ditë të bukur, unë po i shkruaja dhe nuk po merja më mesazhe, po nga që kam qenë në punë, e ke parasysh që shkruan dhe nuk e kupton që ti s'po merr më përgjigje mbrapsht. Dhe me sa duket, kjo ka qenë sepse kjo ishte lidhur me ish të dashurin time dhe i dhënë të siklet që unë ta merja vesh. Po si e more veshti? Shika, ka nisur kështu. Ne kemi pat planifikuar një udhëtim. Me shoqen. Dhe, po, me shoqen. Dhe tani kjo po fillon të më thoshte se shiko, fillon të gjesh në një gocë tjetër se provime të kupton. Edhe mund mos të vi dot. Larg. Edhe kjo gjë nuk më pëlqeu, po pra larg edhe unë mërzita e kupton se kishin bërë tërë ato planifikime. Thash okej, nejse se kishte kohë 2-3 muaj udhëtimi. Pastaj unë po shkruaja, kjo nuk po më kthente më përgjigje, edhe më thot motra që ishte futur te Instagrami kësaj dhe kishte parë që kjo kishte bërë follow ishte dashurin tim dhe biznesin që ai kishte. Do më thënë, imagjino, mua nuk më kishte vajtur mendja as ta kontrolloja, e kupton? Wow. Sa kohë kishe ti që ishe ndar? Shiko, se kjo lidhja ime ka qenë pak e çuditshme. Unë kam qenë e lidhur me këtë për 3 muaj, do me thënë që ka qenë lidhje tamam, pastaj kjo gjë ka vazhduar on and off për diku te 1 vit 2.
Po gjithsesi ju Po, të dy kjo ka kishit qenë kontakt, Deni. se on and off e kuptoj, ziu Po, pa i po kontaktesh. prapë ishit bashkë 2 vjet. Po. Dhe kjo gjëja ka ndodhur, le të themi, disa muaj pasi unë kam patur kontaktin e fundit me këtë. Shiko, pasi mos sa motra këtë dhe unë fillova ta kuptoja, shiko se unë nuk doja ta pranoja në fillim. Po vazhdoja t'i shkruaja, se thash, okay, shiko, do filloj, ndoshta do ta thot vet, ose ndoshta do të marr ikone vet që të ma thot, i vjen siklet, ose nuk e di. Dhe pas 3 muajsh, ose 4 muajsh pa kontakt fare, që unë isha duke pritur që të më fliste kjo, tash, okay, po i shkruaj vet, nga që mua po vazhdoni dhe po më thoshin shoqet e tjera që shiko ata janë bashkë, ndërkohë si kisha parë kurrë. Wow. Do me thënë, është qytet i vogël, në jo thjesht po. social, se zakonisht, domethënë, nuk e kishin asnjë rrjet social, as njërin as tjetrin u bëtan follow se ku i Jo, shkonin shoqen e kisha. Shoqen unë e kisha, po kjo në një moment e mbylli dhe Instagramin dhe TikTokun dhe gjitha, dhe kur e pyeta unë më thash shiko se jam duke kaluar një krizë. Një Thash, krizë. okay, e çuditshme, po sepse ajo s'pa kalon te kriza, e kupton? Që unë rinia sot krizë. Kriz, kur i bën Po, blok, krizë. kriz. Jo, e forta është që nuk ka qenë kurrë blog. Do me thënë, unë kam qenë në një periudhë shumë të keqe dhe unë flisja me këtë konstant, sepse ishte vetëm kjo ajo që më rrinte afër, e kupton? Edhe kur ndodhi kjo distanca, unë fillova edhe po i shkruaj dhe po mendoja me veten time që shiko se mos kam bërë ndonjë gabim edhe duhet të shkruaj që ta rregulloj unë gabimin. Edhe kur i shkruaj, do me thënë, javë për javë mesazhe që nuk merreshin përgjigje, më thotë që shiko se po kaloj një periudhë jo të mirë dhe prandaj nuk të kam kthyer përgjigje. Po duhet të takohemi se të kam një muhabet. Nuk u takuam kurrë. Nuk patët Nuk u takuam asnjëherë një kurrë. përballje ju të dyja? Jo, deri pas 3 muajsh që mua ma thanë disa shoqe të tjera që kjo ishte e sigurt që këta ishin në një lidhje se i kishin parë bashkë. Dhe unë thash, okay, po i shkruaj unë se kjo nuk ka ndërmend të më shkruaj, e kupton? Po ti u more me shoqen, ti nuk i shkruajte kurrë ish të dashurit tënd që pse dreshin po merresh me shoqen time të ngushtë? Jo, s'pun kam unë atë. Ja, s'pun ka kjo me vërtetë ka. Shiko, ai ishte shumë e kuptueshme se ai ka qenë ai lloj mashkulli që është 8 vite më i madh se ty, edhe merret me femra të vogla vetëm nga që di ti gënjeje, e kupton? Edhe besoj se e njoha shumë mirë edhe nuk kisha më punë me të. Ndaj, po them që nuk e kisha probleme dhe në qoftë se këta të dy do lidheshin, se ajo do vinte një ditë që do e mësonte vetë, e kupton? Po ti s'ke pasur problem faktin që ajo është marrë me ishin tënd. Ke pasur problem se si ajo reagoi mbi këtë gjë, Që nuk ta tha. që s'ta tha dhe I vetmi- të largoi. Po, i vetmi problemi imi ishte që kur mua kjo më duhej si shoqe, kjo mua më la që të lidhe me ish të dashurin time, e kupton? Dhe unë nuk mora kurrë një shpjegim, një arsye, një gjë. Dua të të Derisa unë përqafoj. shpajta vetë. O, me i glidon të si qaj? Pra ju super ballot Jo, kurrë. shiko, Nuk pati kurrë një sqarim se unë i si shkruajta. ndodhi. Shiko, ishte ajo që duhet të më shkruante mua dhe unë prisja momentin, e kupton se sa qytet i vogël ndoshta do më dali një ditë para dhe zoket ku të vej, do t'i që unë nuk e pash kurrë. Dhe i shkruajta vetë, ka qenë një roman shumë i gjatë, që nuk prisja të merja përgjigje me thënë të drejtën. Çe shkruaj? Dhe- Çe te ky rom- shkruajte? shiko. I kërkove llogari, i shprehje keqardhje, Jo, nuk i kërkova llogari, por thjesht doja që t'isha shumë i qartë që unë po të shkruaj ty për faktin që ti më ke mërzitur që më ke lënë mua për një mashkull, jo se unë jam mërzitur që ti e lidhur me ishte dashurin time, kupton se ka qenë një periudhë aq e vështirë për mua, sa që ajo thjesht nuk më shkruaj ti më, e kupton, dhe unë tani po qaja me mendimin se i kam bërë gjithçka kësaj dhe pse më la kjo mua dhe nuk më flet kjo mua, e kupton. Edhe te ky romani im isha shumë i qartë që nuk kam lidhje fare me pjesën që ajo është marrë me këtë. Isha thjesht e mërzitur për gestin e kësaj. Dhe çfarë tha ajo? Dhe kjo, shiko, mua më vjen një roman super i gjatë që më shpjegonte lidhjen e kësaj me këtë. Çfarë të shpjegoj? Ajo ishte fajtore, ajo ishte fajtore, është ndjer fajtore në gjithë kohës, prandaj ka Po shpjeguar dua ajo. ta kuptoj Shiko, Prandaj e ka evitu se si mund ta Pa. shohësh ti shoqen atë të ngushtë për 6 vitesh në sy Shiko, teksa i enkërvat me unë- ishën e asaj. Si ta justifikoj? Çfarë të Po, tha? Çfarë qëndron dhe kjo? kja.
Shiko, shumë e bukur kjo fetja. Shiko, unë ja thash, shiko, mua nuk më intereson fare ai në këtë mes, unë shkruaj vetëm për ty, e kupton, dhe ajo po më shpjegon të lidhjen me këtë, dhe se si kjo ka qenë më shumë se një lidhje, dhe si ata janë bërë për njëri tjetrin, dhe nuk e di, do me thënë, Thënë ajo po të shpjegonte ty. Ajo po të shpjegonte ty se si ishi dashuri jo dhe shoqja jote e ngushtë për 6 vitesh kishin lindur për njëri tjetrin. po, janë bërë për njëri këtë. tjetrin. Sa budallaq. Jo, ajo këtë prit. Shiko, Ajo e ka bë këtë, më fal që të ndërpres, ja rrova si avume. Jennifer. Ajo e ka bërë këtë sepse ajo po mundohet aq shumë të justifikojë veprimin që ndjet fajtore, saqë ajo po thot unë këtë gjë ty nuk do ta bëja kurrë nëse nuk do mendoja që Kam gjetur njeriun e jetës. në Po këtë si sens. drejshi, Nuk po them që ka Okej, bërë e okay, po thjesht kuptueshme. Po prapë e kuptoj çfarë po Unë thua. çfarë bërë për një natë. Se thot me ty se pati seriozisht, me mua e jo, ka. nuk mendoj, 6 vite shoqë të ngushtë, nuk mendoj. Shiko, Po mi nga një roman që të shkruhet për shoqen tënde, shiko dhe ja thot qarta si në roman që shikos unë e kam për ty, nuk e kam për atë, ti i përgjigjesh me një roman. Po, pra, ma, kjo ma shikos në një lidhje acaroj. perfekte? Aha, çfarë po thoje? po të që mua kjo pjesa ma caroj, se unë në bisedën tonë nuk do doja që ta fusja mashkullin, e kupton? Doja vetëm të flisja për shoqërinë tonë. Po, Edhe kjo mua vetëm po më shpjegonte se si ishte lidhja e këtyre, po tani ti nuk mund të thuash që ne të dy jemi bërë për njëri tjetrin dhe kjo është më shumë se një lidhje, se ka patur një filles ajo gjëja, ai të ka bërë një follow, të ka bërë një like, nuk mendon ti diçka në ato momente? Minimumi duhet ta kishte thënë. Po pra, shiko, unë ja thash, unë të kuptoj shumë mirë në çfarë situate ti je, prandaj kam pritur që ti të merrje kohën tënde dhe të vije të më flisje. E kupton? Po, Sa shëndetshme. Sa Sa e shëndetshme. Unë s'le bëja kur. shiko, mos thjesht po pse më? se është Gjesi, vazhdo. Ti s'le bëja blok të dyve mirëpafshim. Jo, Gjesi. Po jo jo? blok, shiko se e gjithë ideja ishte që Ka ndjes, më fal, jo. Ka ca po përpiqem të shpjegoj Gjesi që ka ca momente që njeriu në të mirën e vet, se un jam vet kështu, domethënë ti do ta thuash atë gjë, thjesht të dali nga ty dhe pastaj lërit e tjerë të jenë përgjegjës për po pra të pjesën e bëj, vet. po pra. Ai që Shiko, shenjoj. unë u përpoqa, jam ujor. Ja, Iri. Po Shiko, unë një gafore ose një peshk, Fal ujori është një ajri? Po Ujori? çka ka ascendentin? akrep. Akrep. O ti akmar se Po. vaj. Jo, më nuk është. Me sa duket nuk kam qenë unë. Du ta ketë Lili në Shiko. këtë takmarse. Shiko, unë u përpoqa që ti them asaj që shiko se nuk është problem nëse ti je me atë, ne mund të jemi prapë shoqe, e kupton? Jo, Edhe- shpirt. Jo, zemër. Ajo që sot të mori ish të dashurin, nesër të merr burrin dhe nuk e ka fare problem. Maj. Shiko, unë i thash që ne mund të jemi prapë shoqe, e kupton, mua nuk më intereson sepse ai ka qenë një mashkull shumë, domethënë që pasi e kuptova se si ishte, është një njeri shumë i parëndësishëm në jetën time. Po. Edhe ndoshta do vi një ditë që dhe ajo do e kuptoj. Por për mua nuk ja vlente që të prishe 6 vite shoqëri për një mashkull që ajo ndoshta nesër nuk e ka më, e kupton? Po për atë ja vlente. Po pra, nuk është se e prishe ti, e prishja jo. Po. Dhe pra është kosa asaj Po pra, nuk i po. plas për shoqërinë tuaj, as ty s'do të plas. Po pra kjo është, do me thënë, unë po vazhdoja dhe po e shpjegoja se po më duke sikur ajo nuk po më kuptonte. Dhe unë po thosha, o ti shiko se ne mund të jemi prapë shoqe, e kupton, nuk e kam problem. E di çfarë përgjigje mora. Më thot që shiko se tani nuk ja vlen më, është bërë shumë bajaci muhabet, të uroj gjithë të mirat. E di se si jam djerë unë, më duke sikur po i lutesha, e kupton? Po shiko, ka ca Mirë, njerëz që nuk ja vlen ti shpjegohesh kaq shumë, prandaj thashun që fillim blok. Ky është Se momenti. nuk ka Po jo vlen më se fare. më mirë ajo ta heqë nga vetja vetë Po, që foli, të se heqi. 6 vite nuk Po, janë të çfarë, betojmë, jo. janë shumë. Shiko, Për individin o Gjesi. jam shumë dakord, jam shumë dakord. Dhe kur je një adult drejt një rrugë shëndeti mental, ti komunikon. Jo, jam Ja një thu sekond. shoqe se ç'a bën ajo, merre zvarr kape për flokësh, masi Jo, ja ke thënë. okay. Okej. Jo, po them, jam shumë dakord për faktin që nëse Xheniferi do shkruante që si e bëre këtë gjë me ishin tim, por në këtë rast Xheniferi ka shkruar për thënë që shiko se nuk mund të bëj akoma shoqe. Ndërkohë që shoqëria e këtyre ka mbaruar që kur kjo është marrë me Ndoshta ajo ishin. ashtu e Po, ndjen, pra, ti nuk po. mund të jesh të ndjesitë asaj. Okej, më po, ai ka dashur shoqërinë në këtë rast që
S'ka Ajo pasur. nuk Shiko, është unë po menja mendoja- shoqes vet. Unë mendoja se kjo po ndihej shumë në sikletë ma thoshte, e kupton dhe priste mendimin tim. Edhe në momentin që unë do e thosha, do thosha prapë njëjtin gjë. E kupton edhe ndoshta ajo do ndihej e gatshme që ku di unë të na mbante të dy tani se është pak bajat kjo. Po, nuk e di, domethënë unë në mendjen time mendova se po ta flisja unë me këtë, do ishte çdo gjë okay. Kjo tregon shumë për mënyrën se si ti e ke parë shoqërinë gjatë atyre 6 viteve dhe se si e ka Ka parë parë ajo ajo, shoqërinë po. tuaj. Po, Prandaj, këtë do tha thosha, shumë- kam dalë në një Po. Kam dalë në një konkluzion që ne të dyja kishim mendime të ndryshme për shoqërinë tonë, domethënë dy nivele komplet të ndryshme. Tani, ti di gjë janë akoma bashkë ata? Se si ata janë akoma bashkë dhe ai e ka bërë atë që ajo të mbylli çdo rrjet sociale dhe mos të dalë nga shtëpia. E shikon më Jennifer, Që ke jepja një shpëtuar, flokëve që ke para shpëtuar. pasqyrës, ke shpëtuar Shiko. jo një, nga 2 zgupsha. Wow! Kombo. Shiko, ai ka qenë person që në ditët e para të lidhjes ose deri te muaji i parë ai ishte personi perfekt, e kupton, domethënë ai ishte gjithçka që ti do doje në një mashkull. Pastaj ai si kur shndroi, domethënë nuk donte që ti të kishe meshkuj në Instagram, nuk donte që ti të dilje. Në qoftë se ti shkoje në një kafe që nuk ja kishe thënë atij, ai të bënte blok motor. Kishte, më fal, ti the që ky ishte 8 vite më i madh se ty. Po, 9 vite më i madh se ajo. 9 vite. Kishte biznes, domethënë kishte lek, po do dal diku me këtë Ai lekët e babit, lekët e babit. Po mirë. Më vjen të cilat i deja vu menaxhonte. historia që kemi patur, që ka qenë një nga më të likuara tek ne. Mban mend ishte pak a shumë e njëjta, domethënë tipologjia ai që ishte 8-9 vite më i madh se ajo, që kishte këto drecet. Mban mend që detyroi të abortonte pastaj. Po, historia Po, vjen jonë shumë e të zgjuar, famshme. mjafton vetëm të thuash ishte nga Vlora tani dhe më bëhet puzzle i plot. Ja, Jo, por nga jugu, por nga jugu. Shiko, unë mendoj se ajo do vi një ditë që do e marri mësimin e saj, sepse këto gjëra që ai kërkonte unë nuk ja plotsoja dhe ndaj u ndame. Kupton, kurse kjo ka qenë një femër që thjesht donte dashurinë, edhe në momentin që pa se çfarë ofronte ky, mendoj se për atë ishte më mirë që të mbyllej në atë fushën e Atë vetë. gjithashtu që ka ca femra që thjesht duan të jenë të lidhura, nuk ka rëndësi kush është ai. Mutant vërtet. mund të jetë. Mund ta thosh emrin e shoqës ai së tij? ndërkohë ja, Mund ta nuk përshëndesim. e keqe të si. Jo, s'do e shanti, s'do e përshëndesim. Do ta përshëndeste Xhesi, po Jo, nuk na lejo ta vetëm po të transmetojmë them përshëndetje që- Xhesi. Jo, normali do e përshëndesim. Do e përshëndesim normale. Unë s'do e përshëndesim. Shiko, di të them që në qoftë ajo nuk e ka mësuar akoma mësimin e vet, do e mësoj shumë shpejt, pasi A do të ta bësh gjithë e vetë din se çfarë ai bën pas krave të saj. Ua, ajo di Si më shumë, ajo di detaje, ajo ka detaje. Çfarë bën Gati. ai pas kave të saj? E dashur Jennifer? S'pëlqej. Shiko, ai nuk mban kurrë një femër. E kupton, ai flet Mban më dy. shumë, domethënë ky është ai tipi që në Instagramin e tij ka 2000 goca, e kupton, dhe goca duhet ta mbajnë Instagramin mbyllur. Edhe mos të ketë asnjë shok. Ai merret me femra të vogla në 20 normal. vjeç, sepse e di që një femër e moshës vet nuk do ja vartë Nuk kurrë. Jo, për Këshën, mua, qita. me thënë të drejtën, në Në një- 19 vjeç. Për Jo, mua, Domethënë unë kur ta fol me këtë kam qenë 17. e morëm? Okej, polis? La polis? Ma kemi në këti? 17 Sa vjeç je ti tani? Ai ka qenë 25. Tani jam 21. Ai është tani. Do me thënë, unë isha 17 për 18, ai ka qenë 24 për 25, në mos ka bëth Ka sha. shefti? E mirë se ne kena fol. Ne exagjeru. Unë ajo- E dëgjon 9-16 tash ku po dalë me këtë në histori. vjetash, por për mua, për sa ko ekzistojnë vajza të cilat marrin përsipër të trajtohen në të tillë formë, siç këta trajtojnë, Do për ketë hir të çuna? lekëve ose i thënë dashuri në emër të këtyre, bravo ju shoh. Jo, më që dashuri për 3 muaj. Po, i thënë sepse ajo ka jetën e vet, ajo mendon që ka gjetur njeriun e jetës dhe i ka mbyllur Instagramin dhe ka mbyllur shtëpi dhe është arritje për të. Por përderisa këta ekzistojnë dhe këto ekzistojnë, gjën të xhira ka pak, unë është e thjeshtë. E vërtet. Ne të falenderojmë shumë që e ndave me Thank you, ne. Jennifer.
Ju falenderoj ju që më dhat mundësinë. Do të thoya një gjë që nuk ta them dot se jemi në kamerë, po për moston atë, mos i kri shumë qimet e kokës dhe vazhdo jetën tënde sepse nëse je njëri drejt Zemër, dhe unë ke jam energjinë e lumturisht e pastër. dashuruar, nuk më intereson për njeri. Ke qenë dashur? Ke qenë dashur? Po, Oh. tani që mos a marrim më sysh. Mos e merrem Marr sysh, shallah, po po jo me mbaje- neve marrim. mbaje një sy hapur se si diet. Jo, ka gjetë Ja, dashuri. nuk kam të tilla. Tani e ka Po. marrë mësimin. Tash jam... Mos ke po, marrë? besoj? Besoj Besoj shumë, besoj se do ta thoja unë. Besoj. A është edhe ky 8 vite me më? Jo, ky është 4. A mirë, Nuk 4 e është bëjmë më atë pranueshme. gabim. 4 është e pranueshme dhe do të thotë që është pak më i pjekur se ty edhe më Po. pëlqen 4 vite më i madh. Po, është okay. Mund ta A marr. provojmë. Është mosha Manuali perfekte. aprovon. Ka marr vesh një horoskopin se nëse është bijak nuk ka provoj, ç'është Pa po shenjash. mendoja. I dashurim, Po. si gjetar. Si gjetar. Manuali si aprovon gjetari të me dashur ujërin, njëri si shkojnë. gjetar. Perl. Perl. E kalon sfidën. E kaloi mjafton pra. të jetë një green flag me sjelljet edhe e kaloi tërësisht. Yes. Jo, është... Mos ta marrim më sysh, po është... Hajde, do flasim një moment tjetër për këtë kur të kemi sukses. Kam një pyetje për Jenniferin. Jennifer na ke bërë subscribe te kanali Andales? Po, kudo. Ua. Thank Ju you. Ju Manuali. shikoj me të dashurin, e kemi parë gjitha episodet. E shikon, kur i bën subscribe Andales dhe follow pa manualit, gjeni dashurinë e jetës. Tamam, ë? Po. Jo kështu kot. Ritualen e këtu. I bë follow just? Mua më pëlqen shumë e dua kur thon gocat pa manualin e shoh bashkë me të dashurin sepse tregon që i dashurit nuk Ai komenton më shumë se unë, më. Ka lezet. Ja, është një green flag. Girl, marry him, martoja Yes. të djalë tani. Po. Së shteti. Ai djalë është i po e madhe. Do martosh me vërtet? Po tani, shpresoj që po. Mund naftosh se qartë Rrugës jemi. po shihet qartë. As- ne. asnjë Asnjë dasëm nuk ka nga anët tona. Të përqafojmë shumë edhe faleminderit që ndave Edhe me ne. unë. Bye. Edhe unë ju përqafull. Bye, bye. Bye. E lezet. Si që bëjmë, gjejmë, puqim njerëz, gjejmë dashuri. Si puqem ne, po kur puqen shofim pa manualin, that's good. Ska gjë, unë dua të mendoj që ne nuk po puqemi, po Doja po shumë puqim. të Mendoj që ne puqim. jemi një sfidë e madhe që duhet kaloj çdo partner që kanë gocat, sepse nëse na shajnë ne dhe nuk na shajnë, por na pëlqejnë dhe diskutojmë me ne dhe komentojnë nga shtëpia, ajo është një po e madhe vajzë. Më kishe fituar që ne jemi një sfidë shumë e madhe. Jemi. Po, më thënë që aty isha e jotja, se që do thoje mbrapa nuk kishte fare. Jemi. Domethënë, pa manuali është një një test Po, në një test, lidhjen po, tuaj. edhe Nëse sfidë. ti e hap bashkë me të pa manualin dhe të dy, siç tha Xhesi, e shihni dhe ai nuk na gjykon dhe nuk na shan dhe nuk thotë çan këto pip, atëre martoje. Jo, atëre lidhë, po nëse ka dhe opinione dhe komenton dhe bëhet pjesë e pa manuali, thjesht i Aty? mungon divani, martoje. Perl. Nuk kemi më asgjë për të thënë në Asgjë. këtë episod. Natën Nuk e e di. mirë, të mirë pafshi. Ju duam shumë. Mos harroni follow të pa manual Bajandale dhe subscribe nëse nuk e ke bërë akoma. Na atoni çdo histori që keni dhe po ju ndodh në jetën tuaj tani. Më shoni edhe një foto, se kënaqemi. Nëse duket sikur ju gjykojmë, jo, ne të treja jemi motra e madhe që nuk ju shoqëros me fjalë të ëmbla, por jemi e vërteta që ju duhet të dëgjoni. Edhe Dhe që motra kena vogël. pas vetë këtë këshillën të urrit dhe na ka rrëshqit, kështu që pse të rrëshqisni ju, kur na rrëshqit ne për ju. Si e mbyllën emisionin kur e di që e kam dhier sot me gjykim. Ju dua paçi natë. Paçi. ¡Ándale!